I mirë, edhe këtej çfarë nuk zëri, nuk mos më thuj kujdes, kur nuk di muhabetin, mos më thuj kujdes. Ti mos më thuaj kujdes, mo. Ti mos më thuj kujdes. Ty po flas tani, ti mos më thuj kujdes. Jam duke folur, me bucin. Vërtet, vërtet. Jam duke folur me bucin. Jam duke folur me bucin. Jam duke folur me bucin, sepse ka folur tjetër gjë. Rri jashtë. Mundesh të rish jashtë. Okej, rri jashtë. Rri jashtë, mos më fol. Mos më fol. Okej, rri jashtë. Temës time, si shri unë jashtë temave të tua. Kur ka folur negativisht, ma falë, kur ka folur negativisht, jo, nuk penalizor, sepse ka për vetëm për palaço cirku. E ka për vetëm për palaço cirku. Për palaço cirku. Nuk po bif gongu për Shqipen. Nuk po bje gongu për Shqipen. Lutem shumë, kur më shem këtë gjëndje, stop. Kaq, okej, kaq, kaq, kaq. Thjesht mos u fut në temën time. Thjesht mos u fut në temën time. Mos më thuaj vetëm kujdes, mos më thuaj. Në këtë moment. Në këtë moment mos më thuaj. E di çka ka thënë? Që po më thua, atë rri jashtë, Linda. Si që unë rri jashtë, mua beteve të mu. Ta tua, kur fletë blerë, me ty unë rri jashtë. Vazhdo, vazhdo, vishë kujtës me tonë. Me ty nuk është merë, se ti e tregov fëtyrën. Ti e në qimë fëtyrë. Ti e një qimë fëtyrë. Atë kam vetë e se tjetër qimë fëtyrë. Ok, tjetër qako. Tjetër qako. Kaq, po ta them. Ane, krive. Po ta them. Merë në zonë, sa të dhe. Po ta them. Dhe tur për ropë që ke jashtë. Që për gruntatë të turp. O, të bon gollin aty, na? Turp, jo, për gruntatë të turp. Që t'ka ty. Se ti e palaco, edhe kaluar palace. Po ti, po ta them, jo ganija. Las ma zemër, kujtoj fjoj zemër e ta gjinsur. Ajo shkojem ka praktisë. Nuk i fudo tjetër ti, që ka ardhë me në zënë femër. Mërë vesh. Ta nësheroj më këtë piklim. Mërë vesh. Las ma zemër e doldisur. Mërë vesh. Se s'pët një. Nuk i thu tjetërit ti do vishë në zënë femër. Se mu nuk Thjesht ta dish. Edhe mos të shërat, lutem. Thjesht ta dish. Ta dish palaço cirku. Kur des me pshtimin. O palaço. Hajde vazhdo tash. Hin mbrana. Mos i lën zoncat vet, ej. Po pis, po. Merr zoncat. Po pis. Çashtë. Ka ardhur shumë frikë. Jo, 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 jo. Ti ke frikë ti. Hajde këtë fal, hajde këtë fal. Rri me frikë sepse këtë muaj do ta kallëzoj mirë frikën unë. Fillosh dridhesh këtë muaj.